Suanita, si do t'ja bësh në shtëpi pa Aurorën? A mendon që do të ishe eliminuar deri tan? Po, e du. Mos tani do të shumë mirë e ka le. Deri tani. Hajde gëzuar. E këtë perfekt, Sikur bacë të sa po më flas si do ja bëje. LD, mundesh me gjëndru krejt pa salla Aurorën. grash dash kënar me ty, kështu që Si mos do t'ja tani bësh në shpirt. shtëpi pa Aurorën, a mendon që ishe eliminuar deri tani? Jo, nuk mendoj. Sepse unë edhe Aurora kena lojën, ajo ka të vetën, unë e kam temën. Absolut, Si do as ja edhe bësh? një herë na dyja nuk kena ulë Do edhe me t'ja bo bësh. strategji për lojën. Apo nga Eliona, se po Më flasën. pyetën se e lexova të përpyetjen, a lexova mirë. Po. Më që mos keq kuptohet është përgjigjja jote, kështu që graj. Okej. A me nisa në prej fillimit? Po. Unë edhe Aurora asnjëherë s'kena pas lojën e njëjtë. Besoj që e dini krejt jo. Edhe e kom thonë disa herë, po e thëm prap, Aurora ka lojën e vet, unë e temën. As edhe njëherë na dyja që na ullë me një set shtëpis, si plot ju këtu, që e keni bo strategjia dhe një bo bashk. Për kundrazi, unë e besoj që na dyja jena shumë të forta që ajo ka vazhdu vetë unë e vetë, edhe pse jena hi bashkë për dore si dy motra. Unë.